do të jemi në komunikim të drejtë për drejtë në hapësirën e intervistës me mjekun nga Shtetet e Bashkuarat Amerikës, Erban Domi, me cilin do të diskutojmë situatën e krijuar nga pandemia COVID-19, mbërvajtja e vaksinimit të popullsisë në vendin tonë, por edhe më gjerë. Mirëmbrëma, faleminderit për kohën tuaj, doktor. Mirëmbrëma, Matilda. Doktor Domi, Izraeli duket se tashmë po e fiton luftën kundër koronavirusit. Për herë të parë, po themi, në 10 muaj nuk ka regjistruar asnjë vdekje të re ditore nga COVID. Ndërkohë janë vaksinuar më tepër se 53% e popullsisë. Një arritje kjo në një situatë po kaq të tensionuar nga pandemia COVID-19. Është një rezultat i mënyrës së menaxhimit në mënyrë, do të thoja, perfekte nga autoritetet izraelite, si në fillimet e pandemisë, duke u bazuar në testim dhe në ndjekje dhe në këputje të zinxhirit dhe më vonë me fillimin e vaksinimit që u bë në një mënyrë racionale dhe të logjikshme, graduale nga moshat e vjetra më vulnerabël dhe rezultati është më së i qartë. Po, e qartë. Ndërsa, ne kemi thënë që ishte një gjetje inteligjente, strategjia, mënyra, politika që përdori Izraeli për të konfirmuar kështu për pasjen e sa më shumë dozave. Kjo strategji pa diskutim që ka, është reflektuar dhe ka ndimuar vendin. Do duhej që edhe Shqipëria, pavarësisht se ndoshta futemi tek vendet cilat relativisht ka një varfëri pak më të dominueshme se sa Izraeli, por gjithsesi do duhej që të konfirmonte të njëjtin plan strategjik, themi? Absolutisht, gjithkush mund bëjë më mirë, po një element tjetër i Izraelit ishte edhe që dhe planifikimi i vaksinës u kryen në mënyrë logjike dhe shkencore, duke u bazuar në vaksinat më efikase. Së pari, ndërsa përsa i përket Shqipërisë, shpresoj që mbas 25 prillit të kemi së bashku dhe me të tjerë diskutim për mënyrën e menaxhimit të pandemisë në përgjithësi dhe të vaksinimit në veçanti për arsye se të paktën personalisht do ndjehem më i qetë dhe më i lehtësuar për të qenë direkt për të vënë gishtin në vendet ku nuk kanë ecur dhe jam nga gabimet e bëra pa u targetuar me emra të ndryshëm nga individ të ndryshëm. Pa kaluar ende tek zbërthimi i situatës pandemike në vendin tonë, do duhet ndaleshim pak në një përgjithësim themi të asaj çfarë ndodh edhe me vaksinat cilat janë në treg. Prej 11 ditësh Shtetet e Bashkuara të Amerikës penguan, pra stopuan procesin e vaksinimit me Johnson & Johnson për shkak të efekteve të cilat kishte dhën kjo vaksinë. Ndërsa kanë rinisur kështu procesi i vaksinimit. Arsyet e pengesës dhe çfarë duhet kemi kujdes tani me këtë vaksinë? Janë të njëjtat element ose efekte sekundare si me AstraZeneca dhe potencialisht dhe me Sputnik, vaksinën ruse, për arsye se të treja këto vaksina kanë të njëjtën bazë, adenoviruset, dhe si që thatë dhe ju, jo me larkë se dje, komiteti që shqyrton dhe analizon dhe aprovon vaksinën në Shtetet e Bashkuara, i dha të drejtë vazhdimit vaksinimit me Johnson & Johnson, ku votimi ishte 10-4, në favor të vazhdimit vaksinimit dhe e them numrin e votimit për arsye se për element transparente për çdo qytetar është e nevojshme kur merren vendime të tilla të shihet dhe mënyra e votimit sepse është element shumë i rëndësishëm besimi. Po, e qartë. Megjithatë, Johnson & Johnson, por edhe AstraZeneca na kanë treguar doktor deri më tani se duhet kemi kujdes në referencat që bëjmë adresuar pra qytetarëve, cilët duhet ta marrin. Pra, e tham edhe më sipër, po edhe më herët që AstraZeneca ka qenë problematike në piksjet e gjakut tek të rinjt, ndaj ka një moshë caktuar cilat do duhet i referohet kjo vaksinë. Na ndihmon ky informacion për të qenë sa më të saktë dhe të përgatitur në vazhdimsi? Absolutisht, dhe i kthehemi edhe një herë asaj që biseduam disa minuta më përpara për mënyrën logjike të përdorimit të mjeteve që kemi kundër Covidit, dhe në këtë rast shumica e shteteve ose më saktë ato që janë më të përgjegjshme po e përdorin vaksinën për mosha mbi 50-55 vjeç, duke u bazuar në të dhënat e
kontrollit pas vaksinimit të një numër të madh qytetarësh, megjithatë në rastin e AstraZeneca-s dhe është e njëjta gjë dhe me Johnson & Johnson. Rastet e efekteve sekundare me tromboza në tru janë shumë të ulta. Një në 600.000 individ, do me thënë personalisht mendoj, si dhe shumë specialist të tjerë, që kjo vaksin konsiderohet e sigurt, por është e nevojshme që qytetarit i tregojmë paraprakisht avantazhet dhe disavantazhet dhe është e drejta e qytetarit marrë vendimin, po e përsëris, AstraZeneca është shumë vaksin e sigurt. Mirë, ndalemi tani më konkretisht në Shqipëri. Doktor, gjithë së bashku e dim që ka dozat limituara cilat vin nga kompania AstraZeneca, po ashtu edhe nga marrveshja kontraktuale me zëvendit ton me kompanin Pfizer. Së fundmi na janë shtuar si pjesë e procesit të fushatës së vaksinimit edhe vaksinat kineze apo edhe ato ruse, se cila në një dominancë të caktuar. Çfarë duhet të theksojmë është fakti se vaksinat kineze janë në një sasi më të konsiderueshme dhe që po shtrihen gjithsesi në vaksinimin e popullsisë. Çfarë komenti keni për këtë ndarje, themi? Do e filloja me një lajm pozitiv që erdhi ditët e fundit nga Komuniteti Evropian për një numër të konsiderueshëm dozash të Pfizer, që do të shpërndahen në rajonin e Ballkanit dhe po ashtu dhe në Shqipëri, që është një element shumë i rëndësishëm për vaksinimin e javëve dhe muajve të ardhshëm. Kurse po t'i kthehemi vaksinave ekzistuese, është mendimi im është i njohur nga të gjithë teleshikuesit dhe nga ju, që Pfizer-i është nga vaksinat më të mira, mund të them perfekte bashkë me Modernën. AstraZeneca është shumë e pranueshme dhe është relativisht efikase, mjaftueshëm. E njëjta gjë, pavarësisht se nuk është aprovuar dhe duhet të presim deri në aprovim nga EMA për vaksinën ruse, por teorikisht mendimi im është që ajo vaksinë do jetë minimumi po aq efikase sa AstraZeneca, ndoshta edhe më mirë. Kurse po t'i kthehemi vaksinës kineze, është një bisedë ose një mendimi im ka qenë gjithmonë i njëjtë, nuk kemi të dhëna dhe ato të dhëna që kemi, që nuk janë të detajuara, janë për të dëshiruar, për arsye se efikasiteti është shumë i ulët, veçanërisht e theksoj mbas dozës së parë. E qartë, por megjithatë ne këtë kemi në dispozicion dhe pjesa e konsiderueshme e qytetarëve po marrin këtë vaksinë. Këto kushte për te edhe dritjeve apo pikpyetjeve të mëdha për shkak të mungesës së informacionit, si do duhet të sillemi ne, doktor? Personalisht mendoj që logjika këtë kemi nuk është e duhura, por arsye se nëse nuk ka efikasitet, nuk kemi pse të bëjmë një vaksinë e cila nuk na mbron ose na mbron jo mjaftueshëm. Për vetë faktin se siç e thatë dhe ju, e rëndësishme është sjellja apo mënyra si do të bëjnë jetën e tyre qytetarët e vaksinuar. Unë personalisht, dhe ditën që kam marrë vaksinën, e mora vaksinën për të kaluar 100% në jetë normale, jo për të qenë i mbyllur dhe me kujdeset e zakonshme. Kështu që çdo qytetar kur bën vaksinën, nuk e bën vaksinën për të ndetur në shtëpi, për të izoluar, të vazhdoj izolimin, po e bën vaksinën për të kthyer në jetën e përditshme. Dhe me vaksinën kineze, kthimi në jetën e përditshme është i rrezikshëm, për mendimin tim. E marrim më konkrete këtë çështje. Unë si profesuese media, si gazetare, jam nështruar procesit të bërjes së vaksinës kineze, edhe sepse kështu ishte e ndarë dhe pa diskutim që të gjithë së bashku duhet i japim mesazhin se është domosdoshme të vaksinohemi dhe mos të kemi kurfar dyshimi për procesin e vaksinimit. Në kushtet kur unë jam nështruar vaksinës kineze, çfarë do duhet të bëj? Do më duhet të bëj një tjetër vaksinë të ardhmen apo duhet të shoh se si kam nivelin e antitrupave në organizëm? Është një pyetje zakonisht e rëndësishme, sa e kam thënë dhe më përpara. Duke njohur efikasitetin e ulët të vaksinës kineze dhe një të dhënë tjetër që nuk flitet shumë nëpër media, është që një numër i madh të vaksinuarve me vaksinën kineze nuk kanë pasur antikorpe fare. Në këto kushte, unë kam sugjeruar disa javë më përpara Komitetit të Vaksinimit që për personat e vaksinuar me vaksinën kineze, me logjikën që këtë kemi, këtë bëjmë,
por duhet jemi pak shumë proaktiv t'i dalim të mirave dhe të qijave përpara. Në këtë rast, gjithë personat e vaksinuar me vaksinën kineze duhet të bëjnë një test serologjik 3 javë mbas dozës së parë dhe 3 javë mbas dozës së dytë. Në këtë rast, ato do të shohin nëse kanë antikorpe në radh të parë dhe në qoftë se kanë antikorpe, i kanë këto të mjaftueshme për të kthyer në jetën e përditshme. Se të, dhe ju personalisht që keni bërë vaksinën kineze, pa bërë testin serologjik nuk do t'ju rekomandoj të ktheheshit në jetën e përditshme të para pandemisë, sepse për ju personalisht nuk kanë ndryshuar asnjë gjë. Për sa kohë nuk keni sigurinë e antikorpeve. Dhe për këtë arsye, po bëj edhe një sugjerim të dytë. Për komitetin e vaksinimit dhe të gjithë institucionet shqiptare që ndjekin vaksinimin, të bëjnë të mundur që gjithë shtetasisë shqiptare të vaksinuara me vaksinën kineze, të krijohet mundësia të bëjnë testin serologjik 3 javë mbas dozës parë dhe 3 javë mbas dozës dytë falas, të paguar nga shteti dhe të krijohet mundësia sa më e lehtë nëpër ambulancat e lagjeve apo në pika tjera për të realizuar. Pa diskutim, ju thoni që unë duhet pra nëse marim një shumbull konkret të masa nivelin antikorpeve. Ka do më thënje niveli i antikorpeve apo çfarë do rezultate rëndësishme është jetë mbi zero, po themi? Jo, nuk ka një korelacion të sakt në sasin e antikorpeve që do dalin në testin serologjik, por me gjitha të ka një ide të cilën do t'ja u japin në mjekët përkatës në Shqipëri, ai që ju ndjek ose një mjek specialist, imunolog, për t'ju thënë në antikorpet që keni janë të mjaftueshme apo nuk janë të mjaftueshme. Nuk mjafton të jetë mbi zero, duhet jetë një numër të paktën 2-3. Po nuk them dot numër për arsye sepse testet të ndryshme serologjike paraqisin parametra të ndryshëm. Domethënë, numri varet nga testi që bën. Doktor, por në kushtet, kur pra gjithnjë e marim po kaq konkrete rastin, kur unë kam qënë më herët me antitrupa për shkak të negativizimit nga COVID-19, të themi, dhe më pas jam nështruar kësaj vaksine, si mund të masim diferencën e antitrupave që krijon vaksina së bashku me ato çfarë unë i kisha të mbartura më herët? Përgjigja është e thjeshtë. Në rast se ju keni pasur antitrupa, gjë që dëshmon që ju keni kaluar COVID-in, ju nuk ishte e nevojshme ta bëni COVID-in për të paktën 9 muaj deri 1 vit mbasi keni kaluar sëmundjen. Dhe në këtë rast vaksina as shton dhe as ul. Përkundrazi, infeksioni jep mbrojtje më të mirë se vaksina. E qartë. Pra, të gjitha ta persona, dhe unë e marrë shumbullin konkret, për ndoshta për t'i dhënë një mesazh të gjithë qytetarëve cilët janë negativizuar, pra e kanë kaluar COVID-19 dhe mund të themi që imuniteti i tyre mund zjas deri në një vita ose deri në 9 muaj, si rrjedhoi, mund të shtym procesin e bërjes së vaksinës, apo jo? Absolutisht, dhe një element tjetër, kushdo që e ka kaluar, po jap mendimin tim, që nuk është vetëm imi, është shumë specialistëve, dhe është provuar dhe në përmjet testimeve laboratorik dhe gjatë vazhdimësisë së personave të infektuar, në qoftë se e keni kaluar COVID-in, në qoftë se dëshironi të bëni vaksinën për para 9 muaj apo një viti, bëni vetëm një dozë, është më se e mjaftueshme. E qartë, por deri më tani, doktor, ne kemi informacione vetëm nga ajo çfarë na vjen pra nga imuniteti që lë kur ne kalojmë COVID-19. Çfarë të dhëna shtreja kemi për imunitetin që mund të japim vaksinat? Deri në sa muaj apo për çfarë periudhe kohore është ky imunitet? E njëjta gjë si për personat e infektuar. Gjithçka shifet deri në momentin e sotëm. Do me thënë, për vaksinimi në masë jonë Shqipëri, për në gjithë botën ka filluar dikun nga fillimi i janarit, do me thënë të dhënat janë për 4-5 muaj, dhe nuk mund të flasim për më tepër. Sa më shumë kalon koha, vazhdojnë studimet, dhe vaksina mund t'jetë dhe një vit, mund t'jetë dhe 2 vjet, por për momentin nuk mund të thuhet se nuk ka të dhëna. Vaksinimi është kryer vetëm 4-5 muaj më përpara.
Doktor, edhe për ta mbyllur bisedën së bashku, do doja të ndaleshim në një moment shumë të rëndësishëm, në fakt. 25 prilli, dita e nesërme, do të shënoj një tjetër moment për Shqipërinë, sepse është procesi i votimeve parlamentare. Si rrjedhoi për shkak të COVID-19, një pjesë e qytetarëve kanë pamundur pjesëmarrjen e tyre dhe të ushtrojnë të drejtën e votës. Si rrjedhoi mos lejimit nga ana ligjore, pra për të minimizuar dhe për të izoluar disi edhe infektimin tek qytetarët e tjerë. Një mesazh për nga ana juaj dhe si e shihni këtë moment për gjithë ata cilët nuk kanë mundësi të ushtrojnë votën. Së pari doja vërtet të insistoja në faktin që mediat e kanë bërë dhe gjithë qytetarët shqiptarë din. 25 prilli është një ditë jashtëzakonisht e rëndësishme për Shqipërinë për të treguar të ardhmen. Do të jetë e ardhmja për një shtet modern me demokraci të zbatuar, të cilin e kemi dëshiruar që nga viti 90, dhe për të arsye, shqiptarët duhet të shkojnë masivisht të marrin pjesë në zgjedhje, si nga të trojet shqiptare, ashtu dhe nga shqiptarët e Malizit, Kosovës, të Macedonisë dhe të Greqisë. Duhet një pjesëmarrje masive. Po, por kanë karantinë dy javore në këtë aspekt. E kam biseduar në studio të tjera që një karantinë e tij ishte e panevojshme, e bazuar në të dhënat që njihen për jo vetëm në Shqipëri, por në gjithë botën, sepse nëse do ishte thjesht për çështje shëndeti, ka mënyra të tjera për ta kontrolluar, së pari duke pasur një dëshmi që ke kaluar virusin, që nuk je më infektues, duke pasur një dëshmi të vaksinimit me dozën e dytë, do të thënë që nuk je më infektus dhe e treta, duke kërkuar një test serologjik, më saktë një test depistush, PCR, ose të shpejt, për të treguar që nuk je mbartës i virusit në 48 orë para futjes në Shqipëri në këtë rast. Dhe me që po flasim këtë testet, një element shumë i rëndësishëm dhe shpresoj që t'jetë kryer nga Komiteti i Ekspertëve në bashkëpunim me Institutin e Shëndetit Publik dhe me Komitetin Qendror me KQZ-n, që të jenë testuar në 48 ose 72 orët e fundit të gjithë antarët e komisioneve, vëzhguesit dhe numëruesit e votave, që nuk janë bartës të virusit. Për arsye, dhe kjo është një thirrje që i bëj gjithë qytetarëve për ditën e nesërme, të marrin pjesë në votime masivisht, po të ndjekin me rigorozitet të gjithë rregullat e Covidit, për vetë faktin që votimet bëhen në ambiente të mbyllura, ku antarët e komisionit, vëzhguesit dhe numëruesit do të jenë me orë të tëra në kontakt me njëri tjetrin, ndërkohë do të jenë kontakt dhe me qytetarët. Prandaj qytetarët duhet të jenë shumë të kujdesshëm dhe veçanërisht moshat mbi 70 vjeç, që janë moshat të thyra, që janë më vulnerabël, duhet të kenë kujdesin ekstrem, pavarësisht nëse janë vaksinuar apo jo. Për momentin, çfarëdo lloj vaksine të kanë bërë, nuk janë të mbrojtur, ja u garantoj. Prandaj duhet të bëjnë kujdes, sepse 25 prilli duhet kthehet në një ditë të shënuar për Shqipërinë, por ndërkohë të gjithë duhet ta kemi të qartë që është ndoshta do jetë dita me rrezikshmëri më të lartë për kontaminim, për vetë pjesëmarrjen masive dhe të kryer në ambientet mbyllur. Doktor, do dole të ndaleshim pak tek ajo çfarë ju thatë më herët, tek se si ne mund të masim nivelin, po themi, e antitrupave në organizmin ton pas kryerjes së vaksinimit. Sigurisht që ka debate pa fund, qoftë në mënyrën se si është konceptuar apo menaxhuar e gjithë situata pandemike, por edhe procesi vaksinimit në vendin ton. A do të ishte e udhës që të mund të transferohej kontrata e check-upit, për shembull, për të realizuar testin serologjik falas, do të ishte një ndihmë kjo? Absolutisht, dhe është një sugjerim jashtëzakonisht i mirë, dhe do të thoja është i nevojshëm dhe është perfekt për situatën aktuale në Shqipëri. Që check-upi në Shqipëri të kthehet në testim serologjik të popullatës. Dhe kjo pa diskutim do të ndihmonte më pas procesin, pra kush mund të jenë benefitet dhe rrisqet që ne mund të marrim nëse do të kishte një pezullim momental të kontratës së check-upit? Absolutisht, dhe konkrete për pandemin, kryera një testimi serologjik
masiv të popullatës, jo vetëm që ndëndimonte të bënte të qartë individve të vaksinuar që kanë një mbrojtje të plot ose të pjeshme, por një kohësisht është një element që nuk ekziston, mungon në Shqipëri që nga fillimi pandemis, një database me të dhënat e gjithë personave të infektuar dhe të vaksinuar. Për arsye se në bazë të këtyre dy të dhënave duhet të bëhet çdo planifikim për ta, në të ardhmen për kontroll pandemie apo për ndaljen sa më të shpejt nga pandemia. Databasi elektronik është shumë i nevojshëm, si për ata që kanë kaluar infeksionin natural, ashtu dhe për ata të vaksinuar duke pasur në të njëjtën dokument për individet dhe nivelin e testeve serologjike, të cilët mund të ndjekin në mënyrë të vazhdueshme nëpërmjet mjekut tyre. Pra, kjo do të ishte një strategji e mirëfillt për të hedhur të dhëna në databazë dhe kryesisht dhe konkretisht më pas ka një monitorim më të efektshëm të sjelljes pandemisë në vendin tonë. Absolutisht. Dhe nëse i referohemi procesit vaksinimit që ndodh në Europë, por edhe më tej, edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe nëse shohim edhe një lloj paralelizmi me atë çfarë ndodh në Shqipëri në procesin e vaksinimit, çfarë mund të themi kur do t'i kthehemi jetës së mëparshme? Për momentin, sepse ky virus na ka dëshmuar shumë herë, shumë vetave dhe të gjithëve faktikisht të jemi gabim në vlerësimet tona, por mendoj që të paktën deri vera në Shqipëri dhe në gjithë Evropën do të jetë shumë e qetë, të shpresojmë që vjeshta mos na i sjellë virusin në numra të mëdhej, për vetë faktin e rrezikut të shfaqjes së varianteve të reja ekzistues dhe të varianteve të reja që do të shfaqen si rezultat i vaksinimit masiv, sepse virusi do të jetë në presionin e vaksinës dhe do mundohet të gjejë mënyrat e tij të kryejë mutacione për të shpëtuar vaksinës, por gjithmonë duhet të jetë eksperienca e një viti. Testim, ndjekje, kputje zinxhiri. Pra, i qëndrojmë debatit, diskursit fillestar, testim, ndjekje, gjurmim për ta shkëputur gjithë këtë zinxhir infektueshmërie. Absolutisht, dhe kjo duke u koordinuar dhe me vaksinimin, por si që thash, vaksinimi do jetë shpëtimi numër një nga pandemia, por është potencialisht në të ardhmen e mesme, jo të afërt, të shfaqjes e varianteve të reja. Prandaj, kontrolli, testimi dhe ndjekja duhet jetë e vazhdueshme të paktën në vitet e ardhme, derisa të jetë jo vetëm vaksina, një vaksin efikase për çdo lloj variante që mua më duket pak e vështirë, por njëkohësisht dhe zbulimi i trajtimeve ndaj virusit jashtë vaksinës, do me thënë me medikamente të ndryshme që po punohet dhe jam shumë optimist që në një të ardhme të afërt do të ketë medikamente për trajtimin e këtij virusi si dhe viruseve tjerë ekzistues që dhe në qoftë se sëmuresh merë një medikament saktuar dhe e kalon pa probleme. Doktor, pikërisht se jemi në këtë pikë, pse është më e vështirë të gjejmë një mjekim që e adresohet specifikisht COVID-19 se sa kryerjes, pra nxjerrjes së një vaksine? Çfarë i ndan dhe i bashkon të dyja? Elementi kryesor është ky më poshtëmi, që një virus për të infektuar qelizat, përdor kryesisht proteinën që është në sipërfaqe të tij. Është një glikoprotein, po nuk po futem në detaj, një nga proteinat që është në sipërfaqe. Dhe vaksinat në përgjithësi, shumica e vaksinave drejtohen ndaj kësaj proteine, duke krijuar antikorpe të cilat do të njohin këtë protein, kur virusi futet në organizëm, do të ngjiten, po e them në mënyrë të thjesht, në këtë protein, duke e penguar këtë protein të njohë i qelizën dhe të bëjë infeksionin. Ndërkohë që për një medikament duhet të njohësh shumë mirë gjithë ciklin e virusit, dhe për të njohur etapat më vulnerabël të virusit gjatë zhvillimit të tij. Dhe në këtë moment është shumë e komplikuar të gjesh strukturat e proteinave përkatëse, të geneve përkatëse dhe duke njohur të gjitha këto do kalosh pastaj në element ose në medikamente sintetik, kimik, të cilët
në fillim provojnë ato ekzistues, që në këtë rast nuk kanë dhënë shumë efikasitet, dhe studimet duhen më të thella për të dezinjuar molekula kimike të reja kundër virusit specifik. Do me thënë, si proces është më i gjatë, se sa i vaksinimit për të filluar. Ndërkohë që vaksina është më e gjatë për të ndjekur në një periudhë shumë të gjatë. Do me thënë, gjithsesi ka elementeve e ti, por edhe medikamentet janë shumë pozitiv për të ardhmen, sepse ka disa medikamente që po tregojnë një efektivitet të kënaqshëm ndaj virusit. Doktor Domi, ju falenderoj shumë për kohën tuaj, gjithnjë kënaqësi biseda me ju. Ju lutem faleminderit dhe një herë doja të thoja për ditën e nesërme, të jetë një ditë feste për Shqipërinë dhe të tregojmë masivisht ku dua të shkojmë. Dua të shkojmë në Shqipërinë moderne me një demokraci efektive, të cilën e kërkojmë që nga viti 90 apo jo. Dhe të jetë një ditë e qetë dhe jam i sigurt që do të jetë e suksesshme. Faleminderit. Ju lutem.